Abuzoi seksualisht me të bijën për 10 vite, dënohet babai nga Kosova, i ndalohet hyrja në Francë. Një shqiptar nga Kosova rreth 50-tave është dënuar me 20 vjet burgim për përdhunimin e vajzës së tij në Francë. Përveç dënimit me burg, atij është ndaluar hyrja në territorin francez. Vendimi i gjykatës vendosi në favor të vajzës që ishte viktimë e incestit nga babai i saj për një dekadë. Sipas gjykatës, babai filloi të abuzonte me vajzën e tij kur ajo ishte 13 vjeç. Ai vazhdoi abuzimin midis viteve 2010-2020. Krahas dhunës seksuale, vajza ka qenë edhe viktimë e dhunës fizike dhe kërcënimeve me vdekje. Një tiran shtëpiak, pervers, manipulues, egocentrik, jashtëzakonisht i ftohtë. Kështu e përshkroi prokurori i përgjithshëm shqiptarin teksa i mohoi të gjitha akuzat. Shqiptari ishte dënuar në shkallë të parë me 18 vjet burgim në janar të vitit 2023. Një gabim procedural bëri të mundur lirimin e tij në 13 shkurt, por u arrestua sërish pas 12 ditëve, ndërsa në korrik të vitit 2024 mori dënimin maksimal.